Se keni ardhur në ditën e 70 të maratonës tonë për një Shqipëri më të mirë. Dalja e çdo qytetari këtu është revolta e 35 vjetëve nga qeveritë korruptive, mafioze, tradhtare dhe keq përdoruese. Në këto 70 ditë, lakej dhe çakej të pushtetit dhe të opozitës mundohen dhe luftojnë me çdo kusht të sulmojnë protestën dhe protestuesit nga të gjitha anët. Mund të lexoni dhe të shikoni në rrjetet sociale jo vetëm pushtetarët dhe patronazhistët e tyre, po edhe ndonjë delirant apo xheloz që ka qef të jetë bajraktar në çdo vend. Ne jemi ushtarë të Adheut. Grada e generalve duket e bukur dhe është e madhe, po faktikisht ajo është e pist, qysh është e pist grada e kryeministrit Edi Rama. Sepse betejën dhe lavdin për betejën e ka ushtari. Ai ballafaqohet me sakrificën e përditshme. Ai ballafaqohet me nxetin, me akullin, me acarin dhe me plumin. Ashtu si ballafaqohemi ne për 70 ditë me nxetin dhe me torturat e mëdha në këto 70 ditë proteste. Të jemi krenar të gjithë dhe mos të lejojmë që lakejnë, çakejnë dhe delirantët nga rrjetet sociale të zbehin vullnetin dhe qëllimin ton atë dhe dashës. Asnjëri nga ne që jemi këtu në shesh nuk besoj se pretendojmë të marrim poste politike. Ne duam të jetojmë në shtëpitë tona me dinjitet, në një shtet që na vlerëson, një shtet që na pyet për vendimet të cilat kanë ndikim dhe peshë për rolin e Adheut tonë të shtrenjtë. Ne luftojmë sot në shesh që mos të luftojmë nesër në llogore, mos t'u lëjmë fëmijëve tanë ligje dhe keqbërje të cilat mund t'i drejtojmë sot, mos t'i bëjmë nesër me pushtë. Ashtu si na ka ndodhur rëndon. Mos të bëhemi nga ata që e fitojmë lirinë me luftë dhe humbasim në paqe si zakonisht ka ndodhur. Të qëndrojmë këtu, kjo është lufta më e lehtë për të mbrojtur interesat e Adheut. Prandaj të qëndrojnë delirantët, patronazhistët dhe kriminalët e qeverisë me falangat e veta mund të lehin, more, kush merret me qenë që lej rrugës. Ne e kem destinacionin, një Shqipëri të re, të pavarur dhe të pa korruptuar, një Shqipëri të popullit, jo të pushtetit. Shqipëri e re, një mbrëma, sheshi më i bukur në botë, 70 ditë që kanë mbledhur këtu